zonjën Rajna, Deadën, Inën dhe ju për të diskutuar për temën e sotme. Në fakt, do doja të më ndihmonte një video e Inës për ta riprezentuar deri diku temën, po edhe për të hyrë më njëherë në diskutim në bisedë. Kjo video që edhe ndjekësit e Inës kanë thënë, shko diskutoje te Katerina tek shije shtëpie. Kështu që e ndjekim pak. Një nën apo vjerë për të bërë gjyshe shumë shpejt për të pare nëse disa të mherë. Atëri, këj mesaj është për të. Pasi vajza apo nusja të lindë, ka dy mundësi se si do tjetë raporti saj në lidhje me bebin. Mund tjetë shumë e gatshme që bebi të kaloj në për personat të ndryshëm, të qëndroj me ty, me tjatin, me personat të tjerë të familjes, ose mund të ketë të nevojshme që të mbaj bebin të gjithë kohës, vetëm ajo, si kur jetë e saj të varej nga kjo gjë. Dhe të dyja situatat janë shumë okej. Ju lutam, le të fokusohemi tek nevojat e bebit dhe nevojat e nënës, sepse në fund të ditës, kjo periudha e pas linjes nuk ka të bëjë me asnjë familjar tjetër, përveç se me nënën e re dhe me bebin e sapo ardhur në jetë. Ja, kështu pra hym pak më shumë në temë dhe zonja Rajna konfirmonte, po ashtu është. Shumë drejt, është një çast shumë i bukur që ne do të represim me shumë dashurime. Mua më vjen shumë. Edhe po kthehesh në kohë, më duket. Tani Borisi është 10 vjeç, e shëritur, kemi një bebush tjetër. Ti keni me jetë. Po, me shumë dashuri, por babi më thoshte gjithmonë, ne ju jeni fronti i dytë, më thoshte mua, gjyshrit janë gjithmonë fronti i dytë. Pra ne duhet ta kemi parasysh gjithmonë që në plan të parë është mamaja, babai dhe pastaj vjen gjyshi dhe gjyshja. Është gjë shumë e bukur të rritet fëmia me gjyshin dhe me gjyshen, sepse fiton disa veti, disa mënyra të sjelluri shumë të veçanta, përmërsisht do më thënë që kryesorja është nëna dhe babai, dhe sidomos unë kam shumë merak të djemt, sepse ne këtu në Shqipëri nuk i edukojmë ashtu si duhet djemt, i lastojmë shumë do shta, i aprim prioritete, pra ne Borisin ne kemi ndjekur në çdo çast ashtu dhe vajzat, nuk ka diskutim, por djem nga vet natyra janë më të pavarur, mendojnë që din shumë gjëra, nuk duan edhe ne ja japim, pra në çdo gjë fëmia duhet ndjekur. Nuk mund ta lësh fëmin të bëj çfarë të doj, dakord, ka domethënë Montessori është një teori shumë e mirë, unë lexoj shumë, pavarësisht që në fakultet kemi bërë 3 vjet psikologji dhe pedagogji dhe e kam mësuar me shumë dashuri atë lëng, pavarësisht që kam mbaruar për anglisht, por dhe më vonë kam jeni interesuar që të dini dhe ju ndoshta edhe për Nishin edhe për mes. Për Ramonën, ndërkohë që Ramonën e kam rritur vetë, me gjithë mamin tim, u shkëputa 7 vjet nga puna, vetëm që ishte periudha 7 vjet. Ishte periudha shumë e vështira atëhere, për ta çuar në përkopshe, në përçerdhe, edhe kështu që i dola vetë për Zot, kur i thonë, pavarësisht që jetonja dhe me mamin, por... Ju ndërhynte? Mamin ndërhynte me shumë lezet dhe shumë pak mune kam pas maman të huaj, dhe ato ka një mentalitet pak më ndryshe se neve. Nuk ndërhyn atje ku nuk duhet. Ndo është ta presa e keni marrë dhe ju? Po, e kam marrë dhe unë të mënyrë. Si e kuptoni ju nga ku është ai momenti që këtu nuk duhet të ndërhyj? Po për shumull, nuk mund t'i ua piu, ua nuk piu, ua sa keqë, nuk e doj gjirin, ua se këshu. Për shumull, Ramona nuk ka pasur me qunin, dhe unë nuk mundohesha t'ja vija në duke, sepse shikoja që e kishte pak problem. Se nëna dhe shkreta e vrit nërgjigja, kur nuk e kanë këtë mundësi. Në fakt, nuk është ashtu, dhe mundohet, dhe më dhënë t'ja shpjegoj, që nuk duhet t'a bëri nërgjigja në këtë, sepse dëshira ishte shumë e madhe, po nuk mundi. Shumë ka nëna që nuk duan t'ja api, nuk jam d'akord fare. Unë i kam dhënë gati 2 vjeqe gjyz vajzës, edhe, më thënë, bëhesh akshu dhe më thënë, i zieshin hundët, i futesh, i fusja 2 pika qumë gjiri. Se është zirë, veshi, a ka funksionuar, vërtet? Po ka funksionuar, se në atërë vetëm një tol kemi pasur, e kuptore dhe që në bëjë më atë. Ishte zirë tjetër. Ishte vetëm antibiotik dhe ne mundoheshim bënim këshu, sa jesë, sa shpikje, kur i thonë. A shika shumë gjërash.
Ka zgjidhje që mjekësia i ka rehatuar. Pavarësisht do unë nuk i ndërhyja për shumë në këto tek më shumë tek mjekësia, sepse ka ndryshuar dhe mentaliteti për shumë gjëra, ka hecur përpara dhe ndoshta unë do i kisha gabim të ndërhyja në gjëra të cilat tashti kanë ndryshuar në mjekësinë për sa i përket fëmijëve. Kështu që kjo ishte mënyra ime, por pastaj domethënë e shikoja ato kanë rolin kryesor prindët, por ama un kisha këto dytësorë, domethënë, për shembull Ramonës ja fillova tre gjuhë për një herë dhe ajo i kapi. Jam marrë me pjesën e edukimit, më duket me. Ti bëra me eksperiment me Afrika po nga dashuria. Sa do përfitan, do të bëjë shalom si të shohë. Edhe në fakt e filloj pak me vonesë, ku shkoj në shkollë dhe filloj gjuhën shqipe. Po gjuhën shqipe do të mëson këtë gjuhë, do të mëson këtë. Perfeksionoj në mënyrë të momenti, ju më vjen shumë mirë që keni arritur ta ndani, le të themi pikën ku ndërhyn dhe ku nuk ndërhyn në vjerra, pra gjyshja. Ajo ka dhe vjerën, ë? Dhe shumë e lumtur se na kishte të dyjave. E kupton, po unë isha një çik kështu si më e përmbajtur në sa i përket disa gjërave. Disa gjërave. Megjithatë, diskutim ka sepse janë një palë e kundërt, le të themi, ato që duan gjithkohës të jenë prezent, po edhe sikur të ndeshin rezistencën, nëse mund ta them, të mamave, të cilat i thonë të lutem më lër hapësirë me bebin, ka shumë që e përkthejnë si një llastim të rejave. Shumë. Tani, më tregu pak, pas videos që bëre, komentet cilat ishin përveç atyre që dorit të vinë për kam? I pari ishte e në platformën e Gabuar, të dhe më shkote Katerina se atë ndjeli. Kishte i arzakonishëm dhe realisht nuk e prisja, që të kishte aj shumë feedback me më në fund foli dikush, më në fund dhe e tha dikush, sepse normalisht kultura jonë dhe deri diku e kemi këtë shumë pozitive, respekti dhe me thënë që mbartim ndaj më të rriturve, ndaj pozitës të caktuar në familje, por nga ana tjetër unë mendoj që e kemi pak më të theksuar se ç'duhet, sepse është penges në krij marrëdhënjesh, dhe me thënë, nëse neve vendosim një person në x pjedestal, dhe unë nuk ndihem rehat apo komode t'i kërkoj diçka të caktuar, atyre automatikisht kjo vendosim barierë mes meje dhe personit. Dhe e shoh që në kulturën tonë është shumë e theksuar kjo midis së mos nuses edhe vjerës. Edhe brezave, pa tjetër, sepse ndryshon shumë mentaliteti, komunikimi, të gjitha. A është më kollaj me mamin? Varet nga karakteri mamit. Varet, normalisht deri diku është. Je më e lirshme me mamin. Je më e lirshme me mamin, por ka edhe mama që të mërziten më shpejt. Dhe më thënë në momentin që ti e verbalizon. Kështu që është, pa tjetër që raporti vjerë nuse nuk është asë njëra që afërt sa me mamin tëndë, por thash, ndikojnë ka shumë rasi që ndikojnë loj marrëdhënies që personi vendos. A thonë vajzat në natëria që ndërhyrja është e tillë që krijon pra një loj pengese dhe nga ana tjetër kanë kërkuar ato që të kenë distancë, por kanë marrë kritikë, ndoshta nga vjera ose nga nëna? E padashur përveç se do më thëmë penges, krijon ngarkesë. Sidomos tek nëna që sa po ka lindur, sepse ka, do më thënë, është realisht, si ta imaginosh një lumë që vërshon hormonesh tek nëna. Dhe nga lindja, se ka shumë zonje që të reja, që kalojnë edhe atë gjëndjen pak depresive në basë lindje. Po, të gjithë, do më thënë, quen baby blues, dhe të gjithë e kalojnë. Do më thënë, këto të gjëndjen blu, pas lindjes të gjithë e kalojnë. Ka persona që e kalojnë deri në postpartum, do më thënë depresionin postpartum, dhe shumë herë më e ngarkuar. Pa, më shta ke nevoj për ndim në këtë moment, ka mami për nga vjera? Pa tjetër, po ndimën që e përcakton ti. Jo ndimën që përcakton të kusht tjetër. Do me thënë, ndima që një mami e re ka nevoj, pa tjetër që ka nevoj shumë, për është i erëzakonisht shumë specifike dhe i duhet lënë hapsira që ajo të verbalizoj. Unë për shumull isha një nga ato mamat e versionit të dytë të videos. Do me thënë, e kisha i erëzakonisht shumë të nevojshme që bebin të mbaja vetë. Ta gjeja unë ritmin tim se si jepja gji, se kur jepja gji, se si e laja, se kur e laja, se kur shtriheshim. Se të duket si kur i ke një njeri që të kontrolon, ndoshta? Ndoshta, jo, është ndjesia si kur nëse dikush tjetër të ndërhyn paja kërkuar ti, është ndjesia si kur po të thot që ti nuk je duke e bërë mirë.
Dhe për një nën të re, do më thënë, kjo është fatale deri diku. Varet nga nëna, shusht. Sepse dhe si vendose kufit? Unë jam i rrezikuar shumë e bekuar, me thënë të drejtën personalisht, nga eksperienca personale jam shumë e bekuar që e kam një marrëdhënie shumë të mirë, si me vjerën, si me mamin, dhe e kam atë lirshmëri që të them, shiko, më duhet ndihmë në 1, 2, 3, 4 gjëra, por me bebin do merren vetë. Dhe të dyja në fakt e kishin shumë bon sensin, që në fillim, që më thoshin, ti shiko djalin, me punët e shtëpisë për shembull do merrem unë. Dhe ajo ka qenë ndihma më e madhe që mua më është nevojitur. Dhe më thënë, nuk më nevojitej as dikush që të zjoj natën të mbate djali, nuk më nevojitej as dikush që të lante, më duhet dikush që të gatuante, më duhet dikush që të pastronte shtëpinë dhe të lante rrobat e djalit. Kjo ishte dhima kryesore për mua. Kjo është dhima. Mirë, kishë një dhima. A i pëlqen çdo vjere apo jo. Nëne një gjithë, se i dhishë të vjenë në shërbim për ato gjëra që ti do, po ndërko ajo dëshiron që të kryoj dhe ajo atë lidhjen e saj si gjyshe me nipin ose mbesën. Ja, pa tjetër. Ashtu duke se kërë e ke punësuar. Jo, është e drejt. Pak shërbim i të pruar. është e drejt që lidhja është shumë e rëndësishme, por lidhja nuk formohet dot me zgjyshes, nëse nuk formohet me mamin së pari. Dhe me thënë është biologike, është psikologike, është villimore, është në qëfar do loj baza është ta shikosh, është kjo është e vërteta. Dhe me thënë, një fëmi, një njeri nuk mund të kryoj asë një herë atashim të sigurt edhe të shëndetshëm me asë një person tjetër, nëse nuk e ka këtë lloj atashimi me nënën dhe me babaj në fillim. Fillimisht duhet nëna babaj? Po, dhe por t'jo që ajo të zërë përqindjen e kohës që ti do rrish me fëmijën tëndë, por nuk e di, te vjetë një zetë për shumull me të tjerët, jo vetëm me vjerën, por edhe nuk e di motrën punatë. Gjatë po, si do rritet fëmija e të rrëgohet e bërë atë lidhjen me gjyshin. I duhet dushë, se nuk po them, do më thënë, që të jesh 24 orë, se të duhet edhe ty të kesh hapsirë për nevoja të tua fiziologike. Po duke së lë fëmijën vetëm kur ke nevojë për hapsirë të tua. Po ka një fillim, në fakt, se ne po flasim për fillimin, për muajt e parë. Flasim gjithmonë javët e parë, muajt e parë. Javët e parë, muajt e parë. Pra, është pikërisht kjo periudha që, nëse mund të themi, 2 muajt e parë, që për nënën është ndryshim bote. Dhe njësor. Lindë, dhe një nënë lindë pas me fjerë. Një njësoj, dhe është adaptim për të gjithë familjarët. Për të gjithë, po për nënën është të fitoj dhe njëherë gjithë shka nga filimi, mbi të gjitha, sepse asaj i takon përgjegjësia më e madhe. Dhe nga kjo përgjegjësi ka që madhe, vinë të gjitha këto pasërët e tjera. Dhe Ada, ti thua që unë kam dashur që ta kem afer, vjerën, nënën, nuk e di, ke patur një afer? Unë nuk jetoj me prindrit e bashortit, i kam ndodhe në një qytet tjetër, ashtu si kurse dhe mamaja ime ndodhe në një qytet tjetër. I kam largë të dyja dhe do të doja shumë që t'i kisha pranë. Vjerë të së vërtes, të dyja ata e dhe shumë mirë këtë gjë. Në këtë diskutim që ne hapëm, mendoj që çelësi apo suksesi gjendet e komunikimi. Pse them këtë? Sepse ne vajzat në një shoqëri si kjo shqiptare, rritemi, lindemi dhe rritemi me stereotipe. Me stereotipe të cilat trashëgohen nga nënat apo nga shoqëria, në cilën gjithmonë roli i vjerës, pra i mamasë bashortit, është me një konotacion negativë, do më dhe një person që donë të urdhërojë e tjerë e tjerë, që është e para në familje, ashtu si kurse dhe shpeshherë, zonjat mund të jenë rritur, pra pikërisht me këto stereotipe, që nusja që vjen merë dashurin e djalit e të tjera si këto. Pse nisa këtë diskutim? Për të thënë që duke përqafuar këto stereotipe që egzistojnë në shoqërinë shqiptare, ne hymë në një marrëdhënie me paragjykime. Dhe në momentin që ne hymë me paragjykime, ne kur nuk jemi të lira që të ndërtojmë një marrëdhënie të pastër me personin tjetër. Qoftë me maman, qoftë edhe me maman e bashortit. Unë pata fatin që maman e bashortit, sepse nuk po diskutojmë marrëdhënien time maman, sepse është shkëlqyer, e kam fatin ta kem dhe ta kemi të tillë marrëdhënien. Unë me maman e bashortit jemi njohur kur unë isha fare vogël, isha adoleshente. Dhe realisht kemi një lloj intuite dhe një komunikim shumë të ngushtë me njëra tjetrën. E them, do doja shumë që ta kisha pranë, jam e sigurt që ajo po më dëgjon tani, sepse në momentin që unë kam kërkuar
ndihmën nga ajo më ka ardhur në mënyrë të pa diskutueshme. Qoftë kjo për të mbajtur djalin apo vajzën. Po, ndërkohë që ajo ndodhet në një familje tjetër, ka djalin tjetër, ka fëmijët e tjerë në shtëpi dhe në rast se unë e kam kërkuar, më ka ardhur pa hezitimin më të vogël. Në momentin që unë bëra mama për herë të parë, isha vetëm 26 vjeçe dhe mama e bashorit vendosi që të vinte në shtëpinë tonë dhe qëndronte një muaj aty. E falenderoj shumë dhe tani e kuptoj më mirë çfarë ndime dhe çfarë qetësie kam pasur unë atëherë, që e kisha atë aty pranë. Sigurisht kisha edhe mamën. Muajin e parë. Muajin e parë, muajin e parë, sepse qetësia ime me atë pranë ishte në shumë momente. Ne lexojmë, ne shikojmë eksperiencat e njerëzve rrotull, por në momentin që bëhemi nëna nuk është njësoj. As me leximet që kemi bër, as me përjetimet e të tjerëve, pse është një përjetim unik. Në momentin që bebi lind, lind edhe nëna, sidomos për herë të parë. Pra, lind ti si nën dhe ti fillon ta njohësh veten tënde si nën, ta njohësh edhe bashortin. Absolutisht, dhe të njohësh edhe bashortin që ke në krah në një rol të ri si baba, se nuk e ke njohur. Dhe të pasurit pranë të një personi që të kupton dhe që ke një komunikim të mirë, dhe këtë e them për të gjitha vajzat, përpiqeni të ndërtoni një komunikim të mirë. Unë jam e sigurt që nuk ka asnjë njerëz negativ që do të marrë një fjalë për keq në rast se ajo çfarë ti don ti përçosh pra mamas së bashortit është me bon sens, të lutem për një X gjë ose për një tjetër ndihma jote të jetë këtu, do të thënë duhet të ketë një komunikim dhe një mirëkuptim nga të dyja palët. Mos të hyni në një marrëdhënie me stereotipe. Kjo është gjë shumë ndale dhe kjo sepse është një lloj paragjykimi që më vjen jashtëzakonisht keq kur e dëgjoj veçanërisht nga vajzat, të cilat nuk pranojnë dot vjerrën në afërsi të temi apo në shtëpi apo absolutisht. Së pari ajo është nëna e atij që ti dashuron dhe e personit që ti ke zgjedhur të kalosh gjithë jetën. Duhet ta respektosh dhe që ka pasur në dorë edukimin dhe që ka pasur në dorë edukimin atij personi që ti thua kjo është karakteri im më i afërt. Exact. Që do thotë që dhe ti je praktikisht me rregull treshi shumë e ngjashme në karakter në sensin e asaj që ka ndodhur me situatën që mund të ndodhë. Pra gjithë ju e keni në dorë gjithçka, mos e keni. Po, të dyja. Asnjë fajtor nuk konfliktoi. Tuaj është shumë e rëndësishme për të vendosur ato balancat mes të dyjave. Megjithatë ka edhe mama të cilat e admirojnë aq shumë djalin e tyre. Futen ato në paragjykim në marrëdhënie si fantast, futen edhe ato në marrëdhënie paragjykime të dyja. Ekzistojnë stereotipe nga të dy anët. Kur erdhi mama mori djalin, se kam më për vete. E përmenda pak më parë. Kur mama e bashortit qëndroi më në parë në shtëpinë tonë kur lindi djali, e shikoja, domethënë që ishte shumë e kujdesshme në gjërat që donte të ofronte ndihmën ndaj meje. Dhe patëm edhe një eksperiencë sepse mbesa e parë e familjes, që ishte mbesa tim shoqi, pra vajza e kunatit tim, kishte lindur 8 muaj më parë. Kështu që pavarësisht se mama tona, vjerra tona i kanë lindur dhe i kanë rritur fëmijët e tyre, por gjithçka ka kaluar me kohë dhe kur ke një eksperiencë pak më të afërt, je më i qetë. Të tipit më mëso që ta laj sepse ti mund të marrësh kurse pafund, por në praktik dhe unë isha shumë e gëzuar që e kisha atë dhe që mundet. Dhe ndihma që më ka dhënë ka qenë pikërisht në me bënses me njëra tjetrën, ëh, domethënë nuk ishte nevojshme që unë t'i thoja mamas së bashortit tim që të bënte të gatuante, sa ajo e kishte kënaqësi të jashtëzakonshme ta bënte. Dhe ne që nuk i kemi në shtëpi, unë mendoj që i vlerësoj më shumë. Domethënë që ndihma që ajo mund të japi me kënaqësi më të madhe, qoftë edhe në lidhje me nipin apo me mbesën, pra fëmijët e mi. Nëse dëshironi të hani, të darkoni bashkë, për shkak të unë edhe im shoq, vjera ime është shumë e lumtur që të vi. Në qoftë se ka kohë dhe ajo se më vjen keq kur i themi dhe që i përgjit planet e saj për të ardhur vjen, pse? Sepse ka kënaqësi të jashtëzakonshme dhe që të qëndroj me nipin edhe me mbetë. Sepse është vjen, por është njëkohësisht dhe mama, është njëkohësisht edhe gjyshe. Kështu që këto role atë nuk duhet t'ia heqim këtë gjë, ëh, marrëdhënien duhet ta lejmë që ta ndërtojmë. Ta ndërtojmë marrëdhënien. Që ti kaloj gjërat me shumë dashuri.
Do duhet të bëjmë vetëm një shkëputje të vogël publicitare. Kur të kthehemi, do t'ju mirëpresim edhe ju me telefonata, me komentin tuaj në lidhje me temën. Si e shihni, mund të jeni në rolin e vjerës, mund të jeni në rolin e nuses. Shpresoj që të dy këto role t'i kemi prezent përmes telefonatave.